Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. 14 dit pasi mori dozën e partë të vaksinës Pfizer, infektohet me COVID-19 për lumë pipera. Mjeku infekcionist për lumë pipera ka rezultuar pozitiv në e koronavirusit. Ndonë ishte ndër personat e parë që morën dozën e partë të vaksinës Pfizer, rezultati testit e ti i doli pozitiv. Top Channel më sonë se Pipero është në gjyndit të mjë shëndetësore. A i ka dalë pozitiv të martën, 14 dit pas i ka marrë dozën e partë të vaksinës Pfizer, që prej fillimit të pandemisë, mjeku infeksionist shërbeu në spitalin infektiv, i njohur ndryshe si Covid-1, ndaj të gjithë pacientëve që kishin nevojë për trajtim ndaj koronavirusit. Procesi i vaksinimit në vendin ton nisi me datën 11 janar në orën 15:00 në stadiumin Ir Albania, ku e dirama, të të par, u vaksinua edhe kryeministri Edi Rama. Të vaksinuarve të parë u pritet të u japin dozat e dyta javën tjetër për të siguruar mbrojtje ...in the coronavirus corona Djetë se doza e pare vaksinës nuk si lë mbrojtje 100% qimë përqinda i së mundjes. Daj sugjeroj që të bëhen dy doza në mënyrë që trupi të arritë të përgjigjet në Covid-19 dhe të kryoj antitrupa. Drejta një Shqipëria ka siguruar në 175 doza të vaksinës anti-Covid nga një vend i bëes, për të cilin është preferuar që të mëstuet emri. Në ditën e vaksinimit, kërë Ministri Edirama tha se vaksina të të jetë gjë detyrueshme tyre, me gjithë se është këshiluar për të gjithë. Për informacion më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.